ka qenë shumë e vështirë të përcaktohet se a është kjo njeri duhur i vetëvendosës dhe a mund ta kryjë funksion. Dhe prandaj, njerëzit të cilët e kanë pas një përvojë politike dhe kanë qenë në për komuna, e kanë pas më të lehtë betejën me vetëvendosje se janë votuar ata, sikur Bedri Hamza me 65%. Tash, me qenë se po flasim për profile, nështë e shka mirë që ta bëjmë një rreth, pastaj të mendoj pak që atë thëmë se më zunë ngushtë për me folë për profilin 5 njerëzve, duke përfshi dhe familja i me tash që doli një koalicion i mbram shumë. A kështë familje, e kuptova ku dhe familja ime. Kush himi, a imi ondja, joni, a cili u bashku. Jo, lista për familja, ose lista për familjen time. Familja ime, vendim im. Me të se më do klaj e mirë që ondi po këthejet, për që atoj me doha. Normalisht, kjo situatë po besoj që kam e përbol një opcion cilin është përvu, për cilin ka pas vite tona, që kryesisht kërkesa, të themi, apelimi publik, ka qenë të përvuim edhe këto. Të përvuim edhe Albinin, të përvuim edhe këtë opcion, edhe tashmo besoj që qytetarët e kanë përvu, edhe normalisht në fond e vendosin se cili për vete, si pas kategori, si pas interesime dhe interesave që i kanë. Unë besej që deri tash, normalisht ka pas në vazhdimësi edhe kritika, ose kërkesa për opozitën që me qenë ma aktive, edhe njëtën ko, unë besej, nështë aprikon dhe temë që shësha, Në gjo opozita e tashme e ka dëshmu, ndoshta jo duke planifiku, po e ka dëshmu si veprim. E ka dëshmu që nuk është faktor destabilizus, aso faktor destabiliteti. Nuk ka aktivitet. Sko fëqi, a sko dëshirë. Unë për them, nështa nuk e kanë mendu, po kjo ka dollë, po akëtën në pomjën temë. Pra, nuk ka pos aktivitet, në cilën qeveria mundet me argumentu, me thonë, na kemi pas probleme në rrugë, na kemi pas probleme në votim, na kemi pas probleme në seansë në parlament, e të tjera, pra, nështë ta vetë vetë ju, edhe pa e mendu, po, vesh ta, përfundoj, pe kuptoj që nështë ta ja kanë lënë hapsinë në ma shumë, po nështë ta pikresh kja, mundet më këthy në një moment me po, që, okej, nuk ka posë qasje e cila nuk e lejët dikan me punu. Nëse ka hapsin me punu, nëse ka vullnet, vizion, angazhim, planifikim, e ki kritë rrugën për para. Kjo besoj që ka qenë një prej elementeve që e ka karakterizu përgjithsisht. A ka posë gjuhë ma direkte dhe ma të ashpër, hera po, në besoj që nuk ka qenë e vazhdushme. Kjo mënyra se si opozita e ka bo opozitën institucionale, pra mrena kufive të parlamentarizmit dhe sistemi demokratik, edhe ka qene mirë, për nështë ka qene mjaftushme, kjo pjesë mbethet të shijet, dhe ka shën pjesën e alternativave, onë po, për thamë, këtë publikesh, unë besoj që alternativa në Kosovë janë tri, më ndaj kësaj që është, ndaj qeverisë që është, ose tre lidertë të nominumët, Lumir Abdigjiku, Bedri Homza, Ramush Haradinaj, dhe në binjën tem, të tretë mund me ndërtu një alternativë të përbasht, nështë ta pas gjedheve, me një koncept matë mirë të ndërtimit institucioneve, pra shka po them është, nëse shojmë opozitën si bashk, me një koncept të mirë, me ekipet mira, me planifikim të mirë, dhe me qëllime që qiten letër, jo qëllime personale, se zbesoj që na i kush ka qëllime të këshia, po qëllime të sakta që arrijen objektiva programore qeverise, atër, kjo opozita aktuale mundet me ndërtu një alternativë të mirë edhe stabile, edhe të lidhë me këto që gjatë 4 vjetëve nuk e ka pengu me qeverisë, dhe në pjesën tjetër mundet me ndërtu një qasje madhë mirë. A besaj që se cili prej këtyre kandidatve që janë, pra Abdigjiku, Homza, Haradinaj, janë të gatshëm përgaditun,
Unë besoj që, po, unë besoj që se cili për të treve është ma i mirë se kryeministri aktual. Okej. Okay. Duk? Pasaj, besoj me dhamë edhe spjegime për se cili që ka mendoj. Ka i profil dvockel. Së po lypi për me botu, mas ne me transkriptu dhe me botu për shumë taj magazin, a më vetëm... Për tretizim. Okej. Unë e mendoj që ndoshta këtë herë i shkon mirë shoqënia jonë me e shtru një pyetje cilën me gjatë viteve të pas luftës kur se ka shtru. Ajo është çfarë kryeministri i duhet vendit në situatën cilën jem edhe momentin cilën jemi të e kalu. Jo cili do t'ishte kryeministri ideal ose cili njeri do t'ishte mirë me udhëheq vendin. Po çfarë na duhet sëtë? Situatës duhet me ja gjetë njerin. Jo me sjell ndonjë njeri i cili mandej duhet me prodhu situata që të mund të arsyeton funksionimin e vetë në politikë. Që deri tash realisht ka qenë një realitet i pa kandshëm. Për faktin që na kemi jetu që to 15 vjetë në një gjendje të drames, shoqënore. Realisht nuk ka pas arsye për atë dramë. Na që 10 vjetë jetojmë në një lloj të stresit politik, i cili e ka prodhu edhe një ekosistem të tanë, shoqënor, mediatik, kulturor, çdo emisione debateve kanë lindë për shkak të fillimit të përjetimit të politikës si një dramë e madhe brenda një shoqënie, polarizimit, brenda një shoqënie të përqarë edhe të polarizume. Edhe nëse analizojmë arsyet pse edhe cila dramë, ne e marim vesh që na e kemi prodhu një dramaticitet të pa qenë. Që edhe të 15 vjetë na flasim për një, për mënyrën që shka me regulu vetë qeverisjen e vetë një pakic etnike që jetën Kosovë, Serbë. Që edhe të vjetë na e kemi prodhu një ekosistem të tonë, ideologikë, diskurziv, mediatik, një ikonografi të tonë të një shoqënie të përqarë. Edhe mandej, kur të ndalësh me analizu pse ka ndodhë kjo. Si mas meje, kjo ka ndodhë që me mujtë një grup politik i cili ka pas bindje të para caktume, ka dashtë me prodhu një situatë që të mund të realizën eksistencën e vetë. Pra situatë në cilën jemi sëtë, është nuk është pasoj e nuk bërën prej arsyeve të nduarshme historike, politike, është ma shumë projekcion i një grupi politik i cili gjatë viteve e ka rritë rancine vetë duke e hiperbolizu edhe duke e egzageru një gjendje shoqënore realisht të rëndomte dhe stabile, mirë po duke e jepë nën tone te për dramatike, madje shpeshherë dhe apokaliptike. Ai grup politik sot është në pushtet. Ajo është partia vetëvendosje. Ajo e ka nisë që të lojë të ndërtimit të një realiteti shoqënor dramatik edhe të një realiteti shpesher gati apokaliptik. Edhe tash krejt kjo e ka prodhu një kultur shoqënore. Edhe na jemi arë në situatë kur na ka qëndasht me zedhe dhe me votu njerës karshi një situatë të projektume. Jo reale. Kosova s'ka qenë kur në luft, as ka qenë buzë konfliktit kur që të odhët 15 vjetë. Kosova është vetëm një vend i rëndëm të Balkanik në rukëtimin e vetë drejt një zhvillimi shoqënor, ekonomik, politik, edhe drejt integrimeve në BE. Që kjo është realiteti kosovar nëse e këqyrë prisë jashtëmi. Nëse shë prej smranda, na emi duke e kalu një fazë të luftës së pa dukshme civile që 10 vjetë. Kjo një shoqëni në një luftë pa dukshme. Përplasje ditore, grindje, urrejtje ndërpersonale, ndërgrupore të pafundme. Edhe ti thua mirë. Ndoshta kjo një frut shoqënor, cilin çdo shoqëni realisht e pa pjekun i zhdesh me kalu. Mirë po, a thuash sot që ky moment? Dhe nëse është, çfarë lloji i njerit duhet ta udhëheq vendin, meqense ton pajtohemi që pozicioni kryeministrit po tregohet që është pozicioni më i rëndësishëm, funksioni më i rëndësishëm udhëheqës i vendit, më i rëndësishëm edhe se presidenti edhe se krejt tjerët. Pra shumë e rëndësi kush zgjedhet kryeministër i vendit.
jo vetëm në kontekstin e menaxhimit ditor, po edhe në kontekstin e ides dhe përshtypjes impresionit që ai e emiton publikisht. Çfarë lloji njerit neve na vim? Që to 4 vjet, na i kemi pas 4 vite të një situate dramatike. Ajo realisht nuk ka pas, nuk ka qenë e faktueshme në teren. Mirë po, na kemi jetu në situatë drames. O po bëhet luftë sët, o po bëhet luftë nesër, o po na bjen Serbia sët, o nesër. O po pështojmë pi hajnave, ose pi qojmë burg. Kësisoj kemi jetu 4 vjetë. Sët jemi arë në situatë, kur me qenë sot cikli regull zedhor, mirë mi ashtru një pytje vetit. Në qëfar vendi po dojmë jetu? Po dojmë vazhdu dramen, për plasjet apokaliptike, apo po dojmë mu përqëndru me e përjetu politiken si afinitet i menaxhimit të stabilitetit dhe ofrimit të një sigurie të parashikueshme.